Duke përsëritur apelin për të gjithë ata që na ndjekin për domosdoshmërinë e mbajtjes maskave në mjedise të mbyllura dhe duke shprehur keqardhjen për disa të cilët reaguan në protest, kuptohet, digitale, lidhur me masën më të fundit marrë nga Ministrja e Shëndetësisë për mbylljen e diskove, klubeve të natës dhe mjediseve me muzikë. Gjë që ishte një domosdoshmëri në kushtet kur gjithçka tjetër vihet në pikpyetje. Nëse njerëzit mblidhen dhe ngjishen si sardele në kutit me zhurma, dëshiroj të them disa fjalë për votimin e sotëm, që kthen në ligj marrëveshjen e 5 qershorit mes Partisë Socialiste si shumicë dhe Partisë Demokratike e aleatëve të saj si pakicë jashtë këtij parlamenti. Dhe dëshiroj ta filloj me një falënderim për grupet e opozitës parlamentare, kryetarët e grupeve dhe zonjën Ajdari posaçërisht, duke qenë se ka luajtur rolin e saj dhe i ka rezistuar edhe shpalljes si tradhtare nga ana juaj, e ka kontribuar bashkë me ju për nënshkrimin e marrëveshjes mes nesh dhe jush, pra shumicës dhe pakicës në parlament, që i hap rrugë një votimi sot me një shumicë më shumë se sa thjesht aritmetike. Natyrisht që do të ishte mirë që edhe muslimi Zoti Murrizi edhe të tjerë bashkë me të mos e firmosnin me rezervë marrëveshjen mes nesh dhe ta votonin atë që sot ne do të votojmë këtu me një shumicë të gjerë, duke dhënë një mesazh shumë të qartë për të gjithë, për të gjithë shqiptarët pa dallim, edhe për ata të cilët përfaqësuesit e tyre i kanë sot jashtë parlamentit, se ne jemi të vetëdijshëm për realitetin politik dhe ky parlament nuk shfrytëzon rastin për të anashkaluar atë realitet, po përkundrazi shpreh me votë vullnetin për t'ju dhënë të gjithëve një mundësi të barabartë në zgjedhjet e ardhshme, duke pranuar një administrim zgjedhor ku Partia Demokratike dhe aleatët e vet nuk janë të përjashtuar, përkundrazi janë të përfshirë në mënyrë të barabartë me shumicën e qeverisë. Nuk është sekret, përkundrazi e kam thënë dhe në këtë sallë dhe kam përsëritur sa herë që kam folur për këtë temë, që unë personalisht
Nuk e votoi me zemër, po e votoi me mendje. Marrëveshjen e 5 qershorit të përkthyer në ligj. E votoi me mendje në sensin që jam i vetëdijshëm për vlerën që ajo ka në raport me atë palë të vetë përjashtuar nga parlamenti dhe jo me ata të cilët e morën atë vendim katastrofik, por me ata të cilët janë votusit e tyre. Prandaj të gjithë demokratëve që ende besojnë tek Lulëzim Basha dhe Partia Demokratike, apo të tjerëve në ato rreshta që nuk e di eksaktësisht çfarë besojnë, por që i janë bashkuar Partisë Demokratike, u them sot se kjo është Partia Socialiste e Shqipërisë, kjo është shumica qeverisëse, këta jemi ne që nuk kemi asnjë lidhje me akuzat, prallat dhe legjendat për diktator, diktatura e kështu me radhë. Se nëse do të kishim qoftë edhe një lidhje të vogël me këto akuza, prallat dhe legjenda, nuk do të kishim bërë këtë që po bëjmë sot, dhe kishim të gjithë legitimitetin institucional për të mos e bërë. Nëse do të kishim lidhje me ato akuza, prallat dhe legjenda, jo vetëm që nuk do të mendonim për të përfshirë Partinë Demokratike, që është kundështari ynë kryesor politik, po përkundrazi do mendonim që na erdhi rasti për ta shkelur me këmbë. Kështu bëjnë diktatorët, kështu bëjnë diktaturat. Po ne nuk mund të krahasohemi në asgjë me diktatorë, me diktatura, dhe mbi të gjitha, kultura jonë politike e ndërtuar në 30 vjetë është një kulturë e bazuar tek arsyeja, jo tek forca. Është një kulturë e bazuar tek gatishmëria për dialog dhe për dakordësi, jo tek refuzimi i dialogut dhe lëndimi i sensit të dakordësisë. Është një kulturë e bazuar tek një rrugë ku në çdo stacion, në çdo stacion, nuk ka qenë Partia Demokratike, qoftë kur ka qenë në opozitë, qoftë kur ka qenë në pushtet, po ka qenë Partia Socialiste, qoftë në opozitë, qoftë në pushtet, që ka qenë ana tolerante, mirë kuptuese, lëshuese, deri në vetëlëndim, me thënë të drejtën, se vetëm një forcë si e jona mund të vetëlëndohej, siç u vetëlëndua nga heqja e raundit dytë. Po ta shohësh me logjikë të ftohtë, është vetvrasje politike që një forcë shumice të heqë dorë nga raundi i dytë në një moment caktuar, në një reformë zgjedhjeve caktuar, kohët dhe datat në këtë kuvend dhe në politikën shqiptare në përgjithësi i ka ose arkivi i shtetit ose memoria muslimurizit. Mund ta kujtoj muslimurizit kur ka qenë eksaktësisht koha kur Partia Socialiste u tërhoq nga raundi i dytë. Do me thënë, pranoj
që të hiqet raundi i dytë. Balotazh. Një çmenduri. Por nëse shohim në këtë vështrimin ku unë po përpiqem të fokusoj këtë mesazh, e kundërta do të ishte e çuditshme. Që Partia Socialiste të qëndronte në pozicionin e vetë refraktare dhe thoshte jo, jo, jo. Natyrisht, ka gjëra që në pamje të parë na lidhin në historinë e këtyre 30 viteve me Partinë Demokratike në sjellje. Për shembull, bojkoti i parlamentit. Edhe ne kemi bojkotuar parlamentin. Por, nëse ju kthehemi arsyeve, atëhere përsëri shohim se çfarë dallimi i madh. Çfarë dallimi i madh është midis dy forca. Parafiduroni sot, vetëm për një moment, ja u them juve, ja them të gjithë shqiptarëve, që Partia Demokratike të kërkonte mbas zgjedhjeve të fituara nga ne, hapjen e kutive, jo për të ndryshuar rezultatin, po për të parë procesin përmes një komisioni hetimor parlamentar dhe për t'i rekomanduar parlamentit ndryshimet përkatëse për përmirësimin e procesit, dhe ne të thoshim jo deri në pikën që ta detyronim Partinë Demokratike të futet në grevurie. Është e pamundur të imagjinohet. S'imagjinohet dot. E kemi lënë në parlamentin. Është e vërtet. Por e kemi lënë kur ne është mohuar një gjë që sot duket elementare, sot duket elementare, e dinim se duket elementare, se qeverisim ne. E dinim se duket elementare, se jemi ne shumica. Si që janë duhet elementare shumë gjëra që ka bërë Partia Socialiste në shumicë gjatë 30 vjetëve. Si që janë dukur si detyrime elementare të padiskutueshme dhe çuditërisht, çuditërisht, asnjëherë detyrimet elementare të padiskutueshme të një shumicë dhe një qeverie nuk kanë qenë tilla kur ka qeverisur Partia Demokratike. Asnjëherë. Na është dashur të bëjmë betejë absurde për gjëra elementare. Si mund t'i thuhet një opozite, ti nuk ke drejt në parlament të bësh komision parlamentar, hetimor, për të verifikuar administrativisht një proces në funksion të përmirësimit të ligjit. Si mund t'i thuhet? E pra kjo mund t'i thuhet vetëm nëse je Partia Demokratike. Dhe nëse e ke pushtetin pa shumicë. Asnjëherë nuk kanë qenë, dhe kush është këtu nga ajo rrugë, nuk keni qenë shumicë në popull. Nuk ka një herë të vetme në 30 vjetë që keni qenë shumicë në popull, por jashtë momentin kur aty si ishte punë Partia Demokratike, ishte punë ndryshimi regjimi. Flas në zgjedhjet normale, ose në zgjedhjet që populli është thirrur të vendos që nga referendumi 94-s. Gjithmonë pakicë. Dhe nëse kanë ardhur, keni ardhur, ju në pushtet në sensin e forës politike, po jo në majat e pushtetit në sensin e shfrytëzimit ti, kanë ndodhur vetëm sepse është përçarë Partia Socialiste. Ky është fakt. Ne kemi kaluar të fazë sot. Dhe prandaj jemi shumicë solide. Dhe nuk kemi asnjë problem ne. As me sistemin, as me koalicionet, as me dregjin e me shejtanin, fare. Se ne jemi shumicë në popull. Dhe shumica në popull nuk merret në tavolinë, nuk merret me ligje, nuk merret me kode, nuk merret me amendamente, merret me vot. Shumë e thjeshtë.
sot, unë jam me mëndje i bindur që du të votojmë, dhe du të votojmë gjithë, edhe muslimi. 5 qershorit, jo sepse mua më pëlqen, nuk më pëlqen, për kundrazi, unë kam një problem të madh me 5 qershorin. Mos depolitizimin e administratës zgjedhore. Është fyese për Shqipërinë, është fyese për 10 mijëra njerëz që janë në punë, mësues në radhë parë, mësuese dhe pastaj në të gjitha vendet e tjera të punës që të konsiderohen hajdut votash në potencë dhe ndërkohë administrimi politik të konsiderohet akoma si garanci për integritetin e procesit zgjedhor. Kjo është fyse. Por, kjo është lëshimi i madh, i pa merituar totalisht për Lulzim Bashën dhe për leadershipin e opozitës jashtë parlamentare, por i merituar për votusit e tyre. Për votusit e tyre, për zgjedhjet e tyre, për demokratët që zduan të shikojnë me sy mua, zduan të shikojnë me sy qeverinë tonë, zduan të shikojnë me sy Partinë Socialiste në shumicë. Sepse dhënia e mesazhit të barazis në proces ka rëndësi për ta. Për ne, natyrisht ne nuk dalim të dëmtuar në sensin partiak. Dhe natyrisht me mirë kuptoj muslimurizin kur thot që kjo është një skandal. Është skandal që në 2020 Shqipëria mos ja u jap këtë detyrë mësuseve, njerëzve që punojnë në shtet, me idenë se ata mund të vjedhin. Ndërkohë që e kam thënë dhe stërthënë, nuk njohun asnjë budalla në këtë vend që të shkoj në burg, të humbasi vendin e punës për të numëruar mbrapsht votat për mua, për ne, për këtë qoftë, duke njohë edhe demokratin më ekstremist, nëse është mësues, nëse është drejtor shkolle, nëse është nën drejtor shkolle, nëse është në një punë shteti, unë e besoj, po që se i jepet administrimi zgjedhjeve. Për një arsye shumë thjeshtë, sepse si till ai është drejt për drejt subjekt i kodit penal dhe i ligjit dhe nuk ka parti që e mbron dot. Gjë që nuk ndodh në shumë raste me militantë të partive cilët e djejnë si një detyrë të pathën që të hyrë në luftra politike, ndërkohë që do të bëjnë administrim zgjedhor. Dhe këtu nuk përjashtoj asnjë parti. Nuk përjashtoj as partinë tonë. Nga ana tjetër, ideja e përjashtimit tyre dhe ideja e një administrate zgjedhore me persona që nuk janë as në punë dhe as në parti, është një absurd. E para duhen mira njerëz. E dyta, çfarë detyrimi ligjor do të kishte një avokat, do të kishte një veteriner, do të kishte një infermiere që punon privat, do të kishte, nuk e di, numëroni dhe të profesionet lira, arkitekt, nëse do t'i thuaj ti duhet shkosh të numërosh votat e Muslim Burizit në
këmishtaj, dhe çfarë do të pasoje, do të kishte, në do thoshe nuk dua. Asi pasoje, nuk e detyron dot. Shumë e thjeshtë. Nuk e detyron dot. Ndërsa, ai që është administrat, me ligj, është i detyrushëm, mund të detyrosh, dhe shkon, dhe bën detyrën. Për ndryshe, po me ligj, ka pasojën e humbjes së vëndit punës, për rastet kur nuk ka një arsye madhore, që duhet ta ketë vërtetuar. Por shkurt fjala, që mos a zgjas me këtë pikë, jemi këtu ku jemi. E kemi bërë të lëshim dhe realisht, nuk duhet humbas kohë duke ri shpjeguar ato që Lulzim Basha i tregon si pas aritmetikës 77-22, se edhe tek numrat, edhe tek faktet është e njëjta logjik, por tregimi që Partia Socialiste u detyrua se s'kishte nga shkonte tjetër, është qesharak. Komplet qesharak. Partia Socialiste nuk detyrohet nga askush tjetër përveç se nga njerëzit cilët përfaqëson dhe kur është në qeveri 30 vjet nga detyrimet që ka ndaj këtij vendi. Doni s'doni ju, për fat keq, Partisë Demokratike mund të gjejmë momente në këto 30 vjet që ka lënduar interesin kombëtar. Mund t'ja gjejmë. Ishte Partia Demokratike, për të thënë një rast që të kuptohemi se po çfarë po flasim, që bëri thirrje publike për të mos e votuar, për të mos e firmosur marrëveshjen e bujes, për shumë. Ky është një lëndim i interesit kombëtar. Ka dhe tjera, po s'po i numëroj. Partinë Socialiste mund ta vësh në diskutim për shumë gjëra. Mund ta kryqëzosh, po të duash, për momentet caktuara të këtyre 30 vjetëve kur nuk ka qenë në lartësinë e duhur, sidomos kur ka qeverisur. Por nuk mund t'i thuash dot me fakt se në këtë rast ka marrë një vendim apo ka mbajtur një qëndrim që lëndon interesin kombëtar. Që t'jemi qartë. Kush e ka, le ta sjellë, edhe pastaj ta diskutojmë. Unë nuk e di një rast tillë. Pse e them këtë? Për të nënvizuar që ne nuk na detyron njeri. Dëgjova në mënyrë të përsëritur që Këshillin Politik e pas ka krijuar një aleancë Në altë madhni, të lutëm. Ose të paktën, kur më tregon, a, mirë, maskën e paske antigas, në regullë. Të lutem mos më ndërprit. Të paktën kur nxjerr panorama mos më moho kënaqësinë që të shoh mustaqet. Dhe më vjen mirë që këtë herë mustaqet i ke mbrojtur me maskë. Mos më krijo hapësira që të rejtë vëmëndjen herë tjetër. Dekord? Pra, po thosha që Këshillin Politik e pas ka formuar një aleancë globale e Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian, OSBE Odirit dhe nuk e di kush tjetër. Nuk është e vërtet. Këshillin Politik e ka krijuar vullneti ynë. Vullneti i Partisë Socialiste që është sot shumicë qeverisëse dhe që ka përgjegjësinë të shohë përtej kësaj salle
në çdo aspekt, po dhe në aspektin politik, që përtej retorikës dhe përtej debatit të natyrshëm politik, edhe ato që për arsye retorike e quajmë opozitë rrugore ndonjëherë, të mos harrojmë që është një realitet politik. Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian, ose BEODIRI dhe numëroni tjetër këtë doni, kanë dhënë një kontribut të çmuar në këtë proces. Pse? Për arsyen e thjeshtë se Partia Demokratike që kërkon të qeverisë Shqipërinë akoma nuk di të flasë shqip me shqiptarët. Jemi shqiptarë. Jemi një palë tjetër, por merremi vesh shqip. Mund të bëjmë dakord, mund mos bëjmë dakord. Unë nuk e pranoj dot që dhe në vitin 2020 na duhet që ne të flasim anglisht me njëri tjetrin. Dhe kjo ka qenë një nga gjërat që i kam kërkuar Luizit Bashës në 2017. Jo më anglisht me njëri tjetrin ne dhe partitë tona dhe përfaqësuesit politikë shqiptarëve. Jo më anglisht se është turpi i botës. Nuk na respektojnë më shumë miqt dhe partnerët nëse ne ju japim bujarisht detyra që janë detyrat tona. Dhe nga ana tjetër, si që thash dhe më parë, në një nga komunikimet më pashme, kur ne kemi vetëdijen që po bëjmë gjën e durë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, jemi të gatshëm që mos dakordësit edhe me miqtë dhe me partnerët, ti diskutojmë, pa u tërhequr, nëse nuk na bindin. Pa u tërhequr nëse nuk na bindin. Për këtë arsye jemi miq, për këtë arsye jemi partner. Nuk jemi shërbëtorët askujt, por jemi të vetëdijshëm që nuk jemi as Shtetet Bashkuara, nuk jemi as Bashkimi Evropian, nuk jemi as në një superfuqi bërthamore, as në një mini superfuqi energjetike, jemi një vend i vogël, dhe jemi këtu ku jemi, edhe falë miqve dhe partnerve tanë. Nuk i vëmë në njërë në diskutim detyrimet tona në kuadrin e aleancave të natyreve të ndryshme, që nga aleancat ushtarake dhe i tek aleancat tjera për arsye për çështje që shtrohen në institucionet e organizatave ndërkombëtare, nuk vëmë ndonjëherë në diskutim detyrat tona këtu për të mos lëshuar asnjë fije me prioritetet që janë tonat, po dhe të partnerëve tanë në radhë parë, që nga terrorizmi deri te krimi i organizuar, ama kur vjen puna për të vendosur do hapim listat, në vjen keq, po këtë vendosim ne. Se pastaj, do ishte fundi. Këtë e vendosim ne. Dhe nuk kemi asnjë problem që ta diskutojmë dhe t'ja u themi. Siç ja u kemi thënë dhe siç besoj që do të vazhdojmë ta themi deri kur të jetë e nevojshme. Por nuk besoj se do të jetë e nevojshme për një kohë gjatë. Sepse ky kuvend do të hapi listat të datën 30 korrik. Dhe kjo është marrëveshja këtu e bërë edhe me opozitën që na ka rroganisur kokën, e them dashamirësisht, që ditën e parë, që kur hikën ata që ishin rrethë e para dhe Myslymi, Erudina që ishin ndej nga fundi, dolën këtu përpara, filloi daullja, listat hapura dhe nuk u ndal kurrë. Tani është në nderin ton, nuk është në dobësinë tonë, që ne këtë daullë me vështirësi
edhe për arsye të rrethanave që u krijuan, filluan ta dëgjojmë. Është në nderin ton, nuk është në dobësinë ton, që me që ne thamë jo, sot themi po. Pse themi po? Jo se e thot Muslim Murizi, e thot Rudina Ajdari, apo e thot Edmond Stojku me Nimet Musajin e me të gjithë ju tjerët, por themi po sepse konstatimi ynë është që e duan shumica dërmuese e shqiptarëve. Ne kemi bërë punën tonë, detyrat tona. Sigurisht nuk e fshe që rrethanat pas marrëveshjes 5 qershorit që krijoi gjithë atë hilaritet mes jush dhe nga janë mungesa e 84 votave, por dhe vullneti për të marrë vesh me ju, jo për të kërkuar një polic të zhveshur dhe një diversant të zbuluar për të bërë 84 vota, na bën që ne të thellohemi më shumë në këtë temë. Dhe qoftë nga anketimet tona që i bëjmë normalisht, qoftë dhe nga gjithë komunikimet dhe me njerëzit tanë dhe me bazën tonë, kuptuam që shumica i do listat e hapura. Atëherë, ç'a problemi kemi ne për të thënë jo? Problemi që me që ne thamë jo dikur do rrim ke joja, jo. Churchill i thot, budala është ai që nuk ndryshon mendim. Ne kemi të medat tona, po budalej asna bënd do të kush, e as nuk ka munguar rastet për ta provuar se kur na bëjmë për budalej, marin kostot madhe për veten e tyre. Tani, shkojmë në këshillin politik. Unë investohem personalisht, jo për gjë tjetër, por thjesht për ta ngritur në nivelin më të lartë të përfaqësimit çështjen e nevojës për të qenë të hapur dhe gjithëpërfshirës, jo vetëm ne, po dhe tjerë. Se këtu bëhet një diskutim çfarë mori njëri, çfarë mori tjetri. Por Partia Socialiste ka dhënë në këtë proces, nuk ka marrë në një. Ne, për shembull, se dikush më pyeti po ç'a mund të merrni, ne mund të merrim dhe mund ta merrnim kollaj, besoj, nga Muslim Murizi dhe nga ju, bonusin për partinë e parë. Në këmbim të dhënjes përgjigje pozitive kërkesave tuaja. Nëse do të kishim synimin të përjashtonim ata që janë jashtë, natyrisht, sa ta s'do e pranonin kur, se partia e parë dihet kush del. Nuk e kërkuam këtë gjë. Pse nuk e kërkuam këtë gjë? Sepse do të ishte thyeri e madhe në skenën politike dhe do të ishte vërtet shfrytëzim i rrethanave të këtij parlamenti, që janë rrethana të përkohshme, këtë e dimë të gjithë shumë mirë, se Partia Demokratike ka një pjesë të rëndësishme të elektoratit. Dhe mbas zgjedhjeve të tjera do jetë këtu. Dhe këtë thyrje ne nuk e donim. Po me ligj, me kushtetut, me procedur, e këshim bërë. Ne donim depolitizimin. Nëse sot do votojmë për të kundërtën, kjo është vot për Partinë Demokratike, nuk është vot për Partinë Socialiste. Ne sot, unë sot, do shtyp butonin këtu për Lulzim Bashën, nuk do shtyp butonin këtu për veten time. Gjithë deputetët e Partisë Socialiste këtu do shtypin butonin për ata që mungojnë. Mungojnë se zgjodhën vetat rrugë. Nuk do shtypin butonin se kjo është gjëja që ne na intereson më shumë dhe kjo është gjëja që ne e morëm në këtë negociat, jo ne se morëm këtë fare.
Në këtë negociat, ashtu si rodhi procesi, ne kemi bërë vetëm një gjë. Ju kemi thënë çat doni ju. Shkruajeni. Po jo çat doni ju shkruajeni siç thoshte Saliu kur ishte këtu që çat doni. Nuk është e vërtetë ajo. Ajo s'është e vërtetë. Asnjëherë nuk është bërë kështu. Asnjëherë një opozit nuk ka pas mundësinë ta kthej përmbys komplet një proces dhe në fund të thotë le ta lëmë siç ishte, ndërkohë që ashtu për atë që ishte, ikën nga parlamenti, morën molotovët, bën gjithë atë revolucion imagjinar, humbën dhe gjitha bashkitë, edhe thonë ishim mirë ashtu siç ishim. Natyrisht. Sot janë më keq se ç'ishin, po jo për fajin tonë. Dhe duke refuzuar prap sot që flasim që ta diskutojnë çështjen e marrëveshjes mes forcave parlamentare, duke vazhduar sot që flasim me akuza dhe me sulme dhe me fyerje, çfarë bëjnë? Të njëjtën gjë që ka bërë gjithmonë. Dhe si u ka dalë? Gjithmonë keq. A ka shans që të dalin ndryshe nëse ti përsërit të njëjtën gjë? Një rezultat do marrësh. S'mund të marrësh rezultat tjetër duke përsëritur atë gjë. Dhe insistimi i opozitës jashtë parlamentare për të thënë që këtu mbyllen gjëja, dhe ju që jeni këtu në këtë kuvend, nuk ekzistoni. Në fakt, nuk bën asgjë tjetër, vetë se i çon ata në të njëjtin përfundim. Nëse do vazhdojnë, të mbajnë këtë qëndrim, por nuk do ta mbajnë këtë qëndrim. Do të shikoni që mbas pushimeve, do të vinë të energjizuar dhe të vetëdijsuar që ka ndodhur diçka. Ka ndryshuar baza, ose më sakt, ka ndryshuar në nivelin më të lartë të kushtetuar Republikës, një pik që na detyron të reflektojmë në ligjin zgjedhor mekanizmat e zbatimit. Tani, nëse ata do duan të rrinë jashtë, ju siguroj që ne nuk do të vazhdojmë të përpiqemi të sillim brenda. Se nuk është më koha për të marrë me këtë proces edukativ që mua më ka takuar ta bëj edhe më parë, që Partia Socialiste i takuar ta bëj vimësisht, dhe që nuk është se ka dhënë rezultate inkurajuese në tërësi. Dakordësia e 5 qershorit sot votohet. Dakordësia me forcat tona parlamentare do të votohet në 30 korrik. Pa diskutim. Pretendojnë që Këshilli Politik nuk e paska mbaruar punën, paska dhe ca gjëra të tjera. I themi dakord. Hajdeni të diskutojmë çajin këto gjërat e tjera, po ndërkohë kemi edhe këtë gjën tjetër këtu që duam ta diskutojmë me ju. Ju s'mund ta ndryshoni dot. Se ndryshojnë dot as ata as ne më se çfarë është shkruar aty, thjesht 30 korrik e votojmë ose nuk e votojmë, në kuptimin fiton apo s'fiton. Po ndryshim aty shkruaj kështu shkruaj, s'ka më. Sepse e tillë është procedura. Por ama ka gjëra për diskutuar, sepse vazhdojnë thonë, do ndalohen koalicionet. Se kanë halli që mos i ndajmë me zorë. Mos i ndajmë me zorë. Ne nuk duam që ata të ndajnë, ne duam ata të rrim bashkë, me thënë drejtën. Në këtë rast është interes puro politik. Nuk është më e mira për vendin, nuk është absolutisht më e mira për zgjedhjet e Partisë Demokratike, se do duhet të shkojnë, votojnë për SHPK-n e zgjeruar me aksioner të rinj dhe një nga aksionerët është vetë Partia Demokratike. SHPK-s se kam thënë unë, e ka thënë vetë kryetari i partisë, po është puna tyre. Nëse ata do t'ju japin demokratëve këtë gjell të ringrohur pas vitesh
dhe pas një përfundimi që demokratët nuk është se mbajnë mend me kënaqësi punën e tyre. Por ama, sigurisht që formula e mënyrës se si partit futen bashkë në zgjedhje do ndryshoj. Si do ndryshoj? Do kaloj nga i formul që nuk e ka askush, në i formul që e kanë të gjithë. Ka që thjesht. Formulën koalicionit që ne kemi sot, nuk e ka askush, nuk ekziston, nuk gjendet. Pyetja që i kam bërë unë, Damian Gjiknuri dhe gjithë atyre që kam punuar për këtë proces nga ana jonë, ka qënë ku ekziston tjetër ky lloj koalicioni, se në ato pak vende që unë ndjek për arsyet e mia profesionale në këtë rast, nuk ekziston. Nuk e kanë gjetur. Në Google të gjitha kërkimet kanë dështuar. Nuk ka. Një koalicion ku ne jemi dhe bashk, jemi dhe veç. Jemi dhe partimi vete, jemi dhe një liste për bashkën. Nuk ekziston. Është një prodhim vendas. Dakor? E pyesim palën tjetër, more, ku ekziston ky koalicion? Dhe përgjigja është në një libër. Në një libër. Mund të jetë një libër si një mundësi teorike, po pse vetëm mundësi teorike? Votojnë një tren ku duket lokomotiva, duket edhe ngjyra e lokomotivës dhe pastaj vagonat janë të gjitha me dritaret mbyllura. S'di çka ka brenda fare. Dhe pastaj votat nga vagoni i fundit kalojnë ke vagoni i parë, nga vagoni i parafundit shkojnë ke vagoni i dytë dhe kemi partinë këtu në Shqipëri që marrin prej vitesh në zgjedhje 1/4, 1/5, 1/10 e votave në raport me firmat e themelimit tyre. Sa duhen për të bërë një parti? 3000 firma. Kemi parti që marrin 300 vota. Por me ato 300 vota marrin para për pjesëmarrjen në zgjedhje etj. Shiko, kujtim, ti je i falur të marrësh edhe 30 vota, se më duket se aq ke marrë. Po pse je i falur? Sepse ata që do të votonin ty që janë shumë më tepër, nuk të votojnë nga që e dinë që nuk jemi në kushtet e një referendumi për sjelljen tënde në fron, sepse referendumi është mbyllur dhe Shqipëria është republik. Ti je pretendent për fronin, ata të respektojnë, por e dinë që ti jo fron, po dhe karrige në parlament s'merë dot. Por duke qënë se, si për gjitha çudit, u gjënd dikush, në këtë rast, Lulzim Basha, ti e këtu. Shumë e thjeshtë. Por, e rëndësishme është që këto çështje diskutohen. Dhe çfarë donin të bënim ne? Çfarë donin të bënim ne në këshillin politik ku ata nuk erdhën? Nalt Madhni, të lutem. Çfarë donin të bënim ne? Donim thjesht të diskutonim dhe të sqaronim këto gjëra, që të mos mbetet kjo punë bamë bum televizor. Do ndalohen koalicionet se kështu është puna. Jo, mërë jo, fare. Fare. Subjektet zgjedhore do të përcaktohen në kodin zgjedhor. Bora, zoti, po të rejtë vëmëndja disa herë. Po të rikësh, të rikëju të mamë, se do në zjerjeshtë. Dakorde? Hajë. Tashi, ti kërkosh ati të rije të mamë, është të shkosh kundër rregullave të jetës. Është para mbrapa është kjo punë. Sulmohet të rigju.
Tani sulmove të rishu, të mbarojon. Pasaj ke kotë sulmosh prapë. Merë frymë. Dhe në fund fare, edhe diçka tjetër. Koha në cilën bëhet kjo. Na qen ka në shkelje të kodit praktikave të mira, është e vërtet që ka i kod praktikave të mira, të vitit 2002 në mos gabohen, ka dhe një deklaratë sqaruese të Venecias në 2005, që çfarë ka kuptuar me këtë, se kuptohet që shumë kush si duket e ka interpretuar në ndryshme, por, nuk po hynë në detaje teknike. Flitet për si praktike mirë që ndryshimet që lidhen me zgjedhjet bëhen jo më vonë se një vit para zgjedhjeve. Nuk po hyj tani koha që humbëm me mbylljen për shkak të Covid-it etj etj. Po them vetëm kaq. Po kjo e 5-qershori, çfarë është kjo? E njëjta gjë. Tani si kjo qen ka praktike mirë dhe ajo e 30 korikut na qen ka praktike keqe, kur të dyja lidhen me zgjedhjet. Dhe për më tepër, falinderit, kjo bëhet në parlament, ajo bëhet në një mjedis jashtë parlamentit. Kjo bëhet me deputet, ajo bëhet me grupime politike që thonë, jo vetëm nuk e njohin parlamentin, po shkoni merrni me qira një sallë, se ne asë si godin nuk e njofim parlamentin. Pra edhe me godinën kam problem. Me gjitha të, kjo që bëjmë në nderon ne, unë e përsëris, ne. Ralf, nëse Partia Socialiste në këtë proces, nuk ka marrë asgjë. Nëse Partia Demokratike ka marrë jo pak, dhe nëse ju keni marrë po ashtu jo pak në raport me çka keni kërkuar, kjo minimalisht duhet të bëjë të reflektosh që kur si kërkoj unë të gjitha, e si kërkon Partia Demokratike të gjitha, se nuk po them Partia Socialiste, se po thash kur si kërkon Partia Socialiste, pastaj nuk dukesh më si miu me elefantin, po dukesh si milingona me Himalajet, atëherë ti nuk mundet do t'i kërkosh gjithë. Duhet minimalisht kuptosh që vota me logik, jo me zemër, për 5 qershorin, është detyrim. Është detyrim. Me gjitha të, pikërisht se ti nuk e kupton këtë, do të mbetesh i vogël, dhe pikërisht se ne e kuptojmë këtë, do mbetemi të mdhenjë. Faleminderit.